Sezoni ka përfunduar dhe kënaqësia është e madhe. Luisa Gega nuk është as pak me pushime, thjesht me ulje ritmi, por këtë ditë do të nisë përgatitja për vitin e ardhshëm. Trajneri kampiones e Europës në atletik, Taulant Stërmasi, tregon programin stërvitor në një intervistë para BC-n. Prilla 9-tor, 10-tor janar, shkurt, janë prilla shumë ftohta, është e pamundur të shërbesh në Tiranë, me gjithë kushtet e mira që mund të plotësojë Tirana. Niveli lagësirës i lartë, që do thotë mbi 65% është totalisht jo e rekomandueshme. Kjo është arsye pse Kenia është më e preferuar ime prej 9 vjetësh dhe tash i shkojmë për vitin e 10, besoj, sepse temperaturat fillojnë nga 17-25, me optimalitet e trupit njeriu, që do thotë më jep mundësinë për të shërbitur më mirë. Pastaj mas Kenias mund të përfundojmë me një ulësirë që mund të jetë Portugalia në periudhën e shkurtit kur temperaturat vazhdojnë të Tiranë të jenë paq ftohta, ndërkohë Portugalia jep temperaturë deri në 24 gradë. Kjo fazë përgatitore ndërkombëtare padyshim që kërkon shumë para. Gjitha këto plotësim kushtesh kanë një efekt financiar. Kur flet për Kenia pastaj duhet ndodhësh hotelet europiane që quhen, të cilët kanë ca standarde që i shkojnë qoftë nivel ushqimi, qoftë nivel sigurie. Sepse Kenia është vend shumë i varur dhe ka rroje të tjera me armë. Në gjithë rastet tjera që europianë kanë provu, i kanë zhvesh. Për këtë arsye, kostot minimumi $50 dita për person. Që thotë, nëse ti do rish minimumi 2 muaj atje, i thon 6 ditë për person, 6 ditë për 50 €3000, 6000 euro. Për 2 muaj dhe llogaritë biletat 1200-1500 euro për shkuar personi, që thotë minimum 10000 euro ti je startup. Tu nuk përfshihet ujë, baza materiale sportive, suplemente që do kesh, fizioterapinë, pajisjet e fizioterapisë, analizat që duhet bësh her pas here. Pas Afrikës së Portugalisë, vazhdimi është në Korçë, ndërsa bilanci financiar nuk del dot pozitiv. Gjithë pjesa tjetër e vitit, po them nga prilli deri në gusht, mbyllet me Korçën dardhën, që thotë atje ka kosto të tjera. Nëse bën një balanc me një vit normal, arritesh Luizës, sigurisht që jemi gjithkohon jemi minus. Sigurisht ky është vit i suksesshëm, sepse nuk është vetëm se është europiani, por ne kemi bërë një kampionat botror të shkëlqyeshëm. Liza ka dalë 4 herë kampion e Ballkanit. Përveç saj, lojërat mesëtare para, rekord lojërash mesëtare. Sigurisht që kemi satarë që dalin Vibek, por ta kesh sigurisht nëse bëjmë llogari të madhe, nuk xherohemi me vitet e sportit. Stërmasi ka një kërkesë për shtetin që e cilëson thelbësore. Ligji i sponsorizimit është shumë i rëndësishëm. Që në momentin kur je sportist, që në momentin mund të marrë të ardhurat nga biznes, nuk njihet biznesi as i shpenzim. Që thot, më keq se kaq nuk bëhet. Kemi eksperiencën e përparshme, eksperiencat e shteteve që kemi afër, nuk po them të Amerikës, Amerika është avangard nga të gjithë shtetet e tjera. Unë gjithkohon do më duket pak lekë që jep shteti. Nuk ka pse shteti përballet me mua. Po të marrë tregun, unë nuk kam nevojë për shtetin. Jam aq i aftë sa të bëj projekt dhe kam aq aftësi sa sportistët e mi, ato sportistë janë, kur flasin për publikun, janë produkt që e shisën vetëm. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.